Kam betur më pak se 24 orë kur Trefqa 89 do të bëj debutimin në garat evropiane. Shorti deshi që në fazën e parë të para kualifikimeve për Ligën e Kampionëve 89 të përballet me skuadrën e Vikingur nga Ishujt Faroe. Gjatë hulumtimit për këtë skuadrë, shihet që Mitrovicasit kanë pasur të themi fat, pasi që janë në një rang të njëjtë me kundërshtarin. Ky klub ishte krijuar pas shkrirjes së dy klubeve të tjera në Ishujt Faroe, klasifikuar si gjysmë profesionalist, dhe në historinë e tij ka shijuar vetëm një herë suksesin në garat kampionale, pikërisht në vitin 2016, duke prerë biletën për turneun më të rëndësishëm. Ekspedita Mitrovica se pak para mësimit të kundërshtarit ka aderuar në Sloveni në mënyrë që të jetë sa më shumë e gatshme për ndeshjet e Championsit. Ata kanë zhvilluar edhe katër ndeshje miqësore, ku kanë arritur një fitore, dy barazime dhe një humbje. Trajneri i 89-shit Zekeria Ramadani para shortit kishte thënë se nuk është i kënaqur vetëm me pjesëmarrje në këto gara, por dëshirojnë të bëjnë çuditë atje. Nuk kemi qenë të kënaqur vetëm me pjesëmarrjen në Europë, po duam edhe në Europë të lëmë gjurmë sikur lëmë këtë vit në kampionatin Kosovar. Njohësi i futbollit trajneri i minior Feta Veliu mendon se Trefqa 89 ka mundësi dhe se faza përgatitore e kryer në Sloveni do t'i ndihmoj shumë atyre. Kjo është rast i parë për klubet kosovare me dalë në arenën ndërkombëtare, sidomos me marrë pjesë në ligat evropiane. Tash Trefqa ka qenë në një temi cikl të pregaditjeve, në një fazë të pregaditjeve të cilët pregaditje shkojnë konform temi ndeshjes me karakter eliminus, ose kualifikus. Në këte mentalitetet, në këte fazë pregaditore, trenjerat zakonisht përqendrohen në pjesën taktikë, në organikën e lojës, në skemët e lojës, në detajet e lojës të cilët e bënë që skuadrët elë ma rezultative në një ngjarje ndërkombëtare. Kjo është hera e parë dhe është një përvojë për klubet kosovare, është edhe hera e parë dhe një përvojë e madhe edhe për skuadrat kosovare të cilët shofin vlerat e tyre profesionale, të shofin temi deri sa kam rritë futbolli kosovar, kur kemi mundësi të garojmë me klubet evropiane. Hera e parë, vlerat profesionale, edhe mundësi që të afirmohemi më tepër në ligën evropiane. E përmenët përgatitje që i ka bo, dhe me thonë Sloveni ka bo përgatitje, është një përparësi për të ishën? Po, sigurisht që është një përparësi për Trefqën 89, për shkak se atje kemi një pjesë të naltë temi të natyrës, mirë, ku skuadra ka nevojë për regjenerim, ku skuadra ka nevojë temi për një ambientim, ku skuadra për shkak se klima, po ashtu edhe në Ishujt Faroe më duket se është ngjashme me atë klimën e Slovenisë, kështu që po ashtu ndikon edhe në pjesën temi fiziologjike të lojtarëve, të regjenerimit, edhe të akumulimit të pjesës më të madhe të oksigjenit. Ne themi në biokimi oksigjeni ndihmon shumë që lojtarët të kenë ndjekje më të madhe të energjisë, edhe të kenë potencë më të madhe fizike, gjë që do ta ndihmojë temi Trefqën edhe skuadrën e Trefqës të përballojë temi ngarkesat të temi të natyrës atje, edhe të angazhimeve fizike. Trefqa 89 para këtyre ndeshjeve ka forcuar skuadrën duke sjellë në radhët e tyre plot 8 lojtarë. Por si e sheh Veliu këto përforcime? Kur jemi në këtë fazë temi të garave të eliminimeve, është një cikl temi shumë i shkurt i angazhimeve, i ardheve, i prurjeve, edhe i garave. Në këtë fazë nuk duhet kemi shumë ardhe temi të lojtarëve, nëse bëhet fjalë për lojtarë cilësor të përvojave të mëdha evropiane, atë mund t'i korporoj. Mund t'i sjedhim në skuadër, edhe ata duhet jenë në numër shumë të vogël, edhe në ato pozicione ku skuadra gjatë kampionatit ka pas mangësi organizative, ka pas mangësi temi të një lideri pozicional i cili do të ndihmoj të skuadrën. Në këtë rast Trefqa ka marrë shumë lojtarë, po si duket një pjesë e tyre është në kontingentin e lojtarëve perspektiv. Aty këtu kemi 2-3 lojtarë të cilët kanë pak përvojë, por nuk e di sa janë të afirmuar dhe sa kanë themi minutazh në garat evropiane. Zakonisht trajnerët i vijnë në këtë cikël të garave ose në këtë fazë të
lojtarëve kualifikuesi i vin 2-3 lojtarë të cilët do të jenë më pikant, dhe të me përvojë të cilët mund të bëjnë detyra të mëna në lojë, mund të kryjnë edhe detyrat temi organizative të skuadrës së treqës. Aty unë nuk shoh ndonjë element ose dhe një lojtar me potencë evropiane, me përvojë evropiane, me një organik që një temi pozicionin detyrën e liderit të skuadrës, edhe pse brenda 389 dhe kemi Shkodrim Idrizin, cili është një lideri skuadrës, edhe besoj se përvojë e ti do të ndihmojë skuadrën në këtë rast. Cëllat janë përparësit dhe ju përparësit e 379 dhe i kundërshtarë? Po pra, përparësit 389 janë tek një organike lojës dhe një mire e koordinuar, një organike lojës e cila bazohet në komponentën teknike, lojtarë teknik mirë të cilët e kanë një organik të shtrirë temi, horizontalisht për toke temi, kështu në zhargonin e futbol për toke lujnë shumë mirë, kanë pasime të shkurta, mirë janë të koordinuar, e kanë një mesfu shumë të mirë, sidomos i kanë edhe sulmues të krahut, atje kemi Hasanin edhe Hajdarit, të cilët lojtarë janë të potencë të mirë, me perspektivë të lartë, lojtarë ambicios, të cilët me siguri do të fitojnë edhe një përvojë të madhe në këto garat evropiane. E në fund a i dha mendimin e ti për epilogën e këtyre dy ndeshjeve. Gjoni tash unë e kompërcjet pak të deklaratët e krye trenjerit të Treqës, pastaj e kom pa disa sekvencët të skuadrës së Vikingut, dhe loja e Vikingut të mbështetet në temi potencë fizike të lojtarve, edhe në lojë të ajrit, e sidomos në situata standarde, ata mbështetën më së shumti tek situata standarde, temi tek goditjet e lira, tek frusimet nga kandet, edhe tek rivenjet ansore. Ata janë të fuqishëm temi kështu me antropometri të duhur të organikën së lojtarëve, mirë po, ana pozitive dhe maj mire Treqës është për shkak se këta ka një organik temi me administrim të topit. Kur janë në pozitiv të topit, janë lojtarë të cilët din temi rrjedhën, e din qarkullimin, janë të sinkronizum në organik të lojës, po ju vyt temi forcë, temi ju vyt pak shtytje matë madhe, një shpesi të lojës, në shpesi të pasime dhe të finalizimit të lojës, e sidomos unë edhe një herë ma parë, jëmë deklaru se Treqa nuk guzon të qëndroje në 16 metrë shimë e vetë. Duhet të dale dykun 20-30 metra në organik të lojës në apsirë, për mos milon mundësi që kundërshtari të afrohet në 16 metrë shimë. Edhe si duku të letarë që lujë në ajrë, edhe janë temi me antropometri fizike të fuqishme, kërkojnë temi një lojë në 16 metrë shimë. Treqës nuk i konvenon temi të qëndroje në 16 metrë shimë, ose të mbrojt shumë, të ketë një mbrojt shumë të thedë, po duhet të dale pak dikun deri në 30 metra, 40 metra, edhe të tentoje të vjen në pozitiv të topit, për të mund, masë ndej kemi hapësira pas shpinës të duara për të ndërtuar lojë, për të rifiluar organikën e lojës, për të me mund në organizimi me qenë prezent, përvecimi i lojë, të cilën këte shumë mirë e organizojnë lojtarët e Treqës, edhe me mundësi temi atakimin në 16 metrëshin edhe në finalizim të lojës. Kjo do të ndimote temi Treqën nëse ka skema, ka taktizimit të duara, ka vendosit të mirë në apsirë, në temi të plësojmë këtë apsirën e kundërshtarë. Munges e madhe në mbrojtën e 89-shit pa dyshim është Kaba Sambu, i cili nuk do të mund të ndimoj skuadrës në këtë dy ndeshje si pasojë një lëndime. Kujtojmë që kampioni Kosovës ditën e diel është nisur për në Ishull të Faroe, ku do të zhvilloj ndeshjen ndaj Vikingur të martën me fillim nga ora 20, nërsa ndeshjen këthyese është me njerë pas një jave në stadiumin legendar Adem Jashari.